Kjo që ne studiojmë tani që jemi quhet histori islame ose biografia e profetit sallallahu alajhi wasallam. Tek të tjerët, kjo që ne themi biografia e profetit është libri i shenjtë, njihet si fjalë e Zotit, pavarësisht se autori i tyre është njeriu. Çfarë ka dallim tjetër? Jeta e pejgamberit tek ne në krahasim me atyre, se këtu keni çdo gjë me transmetim. Për këtë arsye janë disa gjëra në jetën e pejgamberit alayhis salam që ne nuk i marrim, pavarësisht se i kanë librat e hershëm që janë të shkruar qysh 90 vjet pas vdekjes së pejgamberit alayhis salam, mbi jetën e pejgamberit alayhis salam. Libri i parë i shkruar mbi jetën e pejgamberit alayhis salam është një libër që shkruar 90 vjet pas vdekjes së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Megjithatë ne nuk e marrim referencë nëse mungon zinxhiri i transmetimit. Edhe pse ajo 90 vjet e bie që ta ketë në gjuhë të paktën 2 breza larg. E ka marrë ky nga filani të shkoj. Jo, e du me transmetim. Alhamdulillah. Dhe kjo bën këtë fe, domethënë, të pa depërtueshme nga dora e njeriu. Është e pamundur të depërtojë të ty dora e njeriu të fe, alhamdulillah. Për Zotin e madh, sa herë që, domethënë, filloj të përgatis pikat për shembull, më shkon me këto dy gjëra. E para, privilegjin që Zoti i madh na ka mundsuar trim për ca momente, për ca kohë, në një ditë javës në jetën e pejgamberit alayhis salam për të medituar në detajet, në ca gjëra që ndoshta dhe se kemi dëgjuar, dhe e dyta privilegji i madh se ti po merresh me diçka që të tjerët tek profetët e tyre besojnë se është fjalë e Zotit. Edhe adhurojnë si fjalë e Zotit dhe e meditojnë si fjalë e Zotit. Alhamdulillah që Zoti na ka dhënë mirësi pafund, nuk ka dyshim se mirësia e kësaj feje dhe udhëzimi në Islam është top list, në krye të listës. Atëherë ne me shpresën e Zotit do të futemi tek një gjë më e rëndësishme që ka të bëjë me jetën e pejgamberit alayhis salam, që është fillimi i shpalljes. Normalisht ky moment është shumë i rëndësishëm. Dhe përpara këtij momenti, Zoti i Madh ka dhënë disa irhasat. Irhasat janë shenja, sinjale, pulse hynore që tregojnë se ky njeri po përgatitet për hapin më të rëndësishëm që ka përpara historia e njerëzimit. Vula e profecisë. Çdo profeci, pra çdo pejgamber, çdo revelat e zbuluar nga Zoti nuk ka dyshim që është hap i shumë i rëndësishëm. Po ky Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është shumë i rëndësishëm. Pse? Se është dhe vula. Nëse në rastin e Ademit do të vite edhe Nuhu, mbrapa Ademit do të vite edhe Ibrahimi, do të vite këtu skema, këtu vuloset gjithçka. E Zoti i Madh ka dhënë disa pulse, shenja, mini mrekulli mund t'i quajmë kështu, për këtë momentin e fillimit e revelatës hynore mbi profetin sallallahu alaihi wasallam. Dhe unë sot me këtë do të merrem, pa do të analizoj pikërisht këto pulse, këto sinjale që Zoti i Madh ka dhënë për këtë burr, për Muhamedit alayhis salam, i cili është dhe vula e profecisë në tokë sallallahu alaihi wasallam. Duke lutur Zotit xhel xhelaluhu që të na mundsoj ditën e gjykimit të jemi bashkë me Muhamedit alayhis salam. Na mundsoj Zotit që të jemi për aty që do të pimë nga dora e tij, nga uji i Kautherit, dhe të jemi për aty që do të na përfshi ndërmjetësimi i tij ditën e Kiametit. Duke lutur Zotit që me mëshirën e tij, me mirësitë e tij të jemi në gjithë pa përjashtim bashkë me të në xhenet. Amin. Atëherë, pulset, shenjat dhe sinjalet që tregojnë këtë moment të rëndësishëm, momentin e përzgjedhjes si pejgamber dhe profet dhe fillimin e revelatës së zbulesës hynore mbi profetin sallallahu alaihi wasallam. E para gjë, gjendja e botës. Gjendja e botës ishte ku thret Kiameti në gjitha kuptimet. Sidomos nëse do bëjmë analizën e fesë dhe besimit. Përveç disa thërrime dhe cikrrima të mbetura nga hejtarët e librit me besimin e pastër. Pra, kishte vajtur puna ku nuk banë. Allahu u hidhërua me të gjithë njerëzimin, përveç disa njerëzve për hejtarëve të librit. Hadithi është i saktë. Pra, kishte shkuar gjendja e botës, për sa i përket fesë dhe besimit, aty nuk mbante më idhujtari, paganizëm ose deviacion nga
feja e pastër dhe besimi i pastër. 2. Mënyra se si Zoti i Madh e la anash gabishun arabik deri në këtë kohë. Pra nëse kishte civilizim romak, nëse kishte civilizim bizant, nëse kishte civilizim grek, nëse kishte civilizim kinez, nëse kishte gadishull arabik sfutej në listë në asnjë lloj civilizimi. Pse? Se Zoti do të na japi shenjën se si dhe çfarë bën feja dhe besimi me një popull që sfutej fare në listë. Si numërojshin, si njerëz normal. Çfarë bëri feja dhe besimi mbi këta njerëz dhe çfarë i bëri këta njerëz të jenë lider të botës për shekuj me radhë. Syt bota i kishte nga muslimanët. Në shkencë, në arsim, në edukat, në kulturë. Shumë gjëra që ne i kemi sot nuk janë gjë tjetër vetëm se pjesë e asaj mirësie të atij ulëzimi që kanë pas muslimanët. Po për sa arritën të arrin botën dhe ta lejnë mbrapa për sa kohë, bëhet fjalë për 150 vjet. Shenjë. E treta, rritja e tij ishte shenjë. Si rritja e tij, ai u rrit si jetim. E nuk ka dyshim që njëri që rritet si jetim është kujdesin e të madhit Zot më shumë se në kujdesin e çdo kujt tjetër. Babën nuk e zën kush vendin e tij, nonën nuk e zën kush vendin e saj kushdo qoftë. E ky njeri sallallahu alaihi wasallam rritet pa babë dhe pa nën. Sikur po thot Zoti, me këtë do të merrem unë dhe do të kujdesem unë dhe s'është ndikuar nga asgjë dhe nga askush. Nëse do të ishte le të themi gjyshi i vdiq, 8 vjeç. Nëse do të ishte Xhaxhai, dikush që mund thuaj e ka orientuar Xhaxhai që thotë jam profet, Xhaxhai ishte jo besimtar, nuk e besoi, nuk e ndoqi fen dhe besimin e tij. Po edhe diçka tjetër, rritja e jetim ka në vetvete dhimbshurim. Ka në vetvete, si më thënë, ka në vetvete mëshirën, ka në vetvete dobësinë dhe dhimbshurinë për shtresat e pambrojtura. Sepse jetimi e ka vuajtur vetë dhe din vetë se çdo të thotë të rritesh pa babë dhe pa nënë dhe ti je, si më thënë, i lënë. Për këtë arsye ne e gjejmë Islamin, domethënë që i kushton kaq shumë rëndësi, sidomos jetimit. Për të qenë kujdestari për jetimin bashkë me Muhamedit sallallahu alaihi wasallam gradët më të larta të xhenetit. 3. Ngjarjet e mëdha. Pra para se të vinte pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe para se të vinte shpallja, ndodhen në radhishun arabik ngjarje të mëdha. Cilat ishin ngjarjet e mëdha që i kemi përmendur disa prej tyre? Zbulimi i Zemzemit. Cilat ishin disa nga ngjarjet e mëdha? Lufta e elefantit. Ngjarje që të rritin vëmendjen se diçka po ndodh. Zoti po jepte sinjale. U zbulua Zemzemi. Pse duhet zbulohet Zemzemi? Dhe si u zbulu Zemzemi, gjithë kemi ndërmend historinë se si u zbulu Zemzemi. Elefanti dhe historia e elefantit. Fitojnë paganët mbi idhtarët e një feje, sepse ishte qabja në lojë. Historia e luftës së furxharëve. Historia e beslidhjes së Fudulit. Furxharëve ishte përgatitje për trimëri, për guxim, për përballje. S'mund të jesh udhëheqës dhe lider po që je dhjaks, po që je frikacak, po që je tuc. Do të jesh guximtar, do të përballesh në momente të caktuara me frikën, me vdekjen, me armikun, me gjithçka. Beslidhja e Fudulit. Pra beslidhja e njerëzve të mirë që synonte mbështetjen e çdo njeriu që i është bërë padrejtësi në shoqëri. Ti dilen krahë dhe mbrojtje, sa që tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse janë pejgamber, nëse do thirren edhe një herë në një beslidhje të tillë do t'i përgjigjen. S'ka gjë më të mirë që kanë bërë në kohën para islamike se sa beslidhja e Fudulit. Ngjarjet më dha që kanë ndodhur gjithashtu, ndërtimi i Qabës. Ose, si më thënë, rindërtimi i Qabës. Pse pikërisht në këtë kohë? Zoti po jep sinjal, po vjen koha. Arbitrimi i tij nga kureshitët
gjithë u ranë qetësi kur morën vesh se i pari që u fut në Qabe ishte Emini, besniku, sallallahu alaihi wasallam. Për ngjarjeve të mëdha ka qenë çarja e gjoksit të tij. Për ngjarjeve të mëdha ka qenë historia e priftit, Behira. Tregohet në udhëtimet që ka pas me Khadijën edhe një histori tjetër me një prift tjetër Ibn Nadura ose Ibn Natur. E njëjta gjë, të njëjtat sinjale, të njëjtat shenja, ngjarje të mëdha. Dhe këto ngjarje të mëdha nuk tregojnë gjë tjetër vetëm se diçka është duke ndodhur. Dalja e yllit të profetit fundit ose dalja e yllit të rrethprerëve. Siç është përmendur, kemi përmendur kur ka qenë. Për ngjarjeve të mëdha, përgjigjja e Zotit ndaj lutjes së tij kur dolën gjithë me bë lutjen e shiut. Dhe ja lanë pejgamberit alayhis salam me bë dua në shiut dhe zbriti shiu para se të qenë pejgamber. Të gjitha këto janë sinjale dhe impulse që edhe populli të kuptonte se rreth këtij sillet diçka, po edhe ky vetë të merrte sinjale, të kuptonte se diçka, pse njeriu bën analizë apo jo? Çdo gjë që ngjon njeriu në jetë, kur është në një moshë që i analizon gjërat, i analizon. Rasti i Behiras, rasti i Ibn Naturit, rasti i yllit, rasti i kësaj, gjitha këto ishin sinjale edhe përgatitje për të. Për këtyre impulseve që ose mini mrekullive është ruajtja që i bëri Zoti pejgamberit alayhis salam për mos bërë disa veprime të cilat më vonë mund të ishin arsye që dikush të kapej tek jeta e tij. Për shembull, edhe pse nuk ishte pejgamber, Zoti e ka ruajtur nga idhujtaria. Edhe pse nuk ishte pejgamber, nuk ka ngrënë ndonjëherë prej mishit që është therr për idhuj. Edhe pse nuk ishte pejgamber, nuk është betuar ndonjëherë në idhuj. Edhe pse nuk ishte pejgamber, Zoti i Madh e ka ruajtur nga mëkatet të mëdha. Pra, immoraliteti, bigjozi, vjedhja, vrasja. Nuk është regjistruar pra në të shkruarin e tij. Gjitha këto janë mbrojtje dhe ruajtje. Allahu xhalla xhelaluhu e ruajti pejgamberin alayhis salam nga disa veprime që nuk ishin të hijshme për të si pejgamber, më vonë kur të shfaqet si pejgamber, siç ishte rasti i Auretit, siç ishte rasti i pjesëmarrjes tij në aheng të ndasën. Të gjitha këto janë sinjale, e zinte gjumi, shkonte atje para se të futej, po pushoj pak se jam lodh dhe e zinte gjumi dhe zgjohet nesërmen. Ose rasti i Auretit që tha se përsëris më, kur i thoti herë më mrapa xhajeve të hiqe, tha se bëj më, i tha. Pra diçka që për impulseve që Zoti i Madh jep është historia e çarjes gjoksit, po ai dëgjoi një fjalë prej melekut, atij burrit, se ky nuk e diti që është melek. Çfarë i tha ai meleku kur ja hapi gjoksin dhe ja kputi një gjendra, diçka, ja nxorri diçka nga zemra e tij. Çfarë i tha? Hadha hadhu shejtani minke. Ky është vendi ku fryn shejtani në zemrën e njeriu. Për këtë arsye jeta e tij ka qenë shumë më e çiltër dhe më e lirë sa fëmijët e tjerë, sallallahu alaihi wasallam. Prej shenjave, domethënë shfaqja e bekimit ku shkelte, ku lëvizte, ku vinte, siç ishte rasti në fisin e Halime Saadijes, e kështu me radhë, kudo që shkonte, ndodhte diçka të drejti për mirë. Sinjal, shenjë. Për këtyre shenjave, prap, është, thot pejgamberi sa më mrapa, pasi është bërë pejgamber, në Mekë ishte një gur që sa herë kaloja pranë tij mipte selam. Në Mekë ishte një gur që sa herë kaloja pranë tij mipte selam. Sot e kësaj dite tani pasi është bërë pejgamber, unë e di se kush është, se cili është ai gur. Hadithin transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij.
Sa e kalon të afër gurit thoshte selamu alejke ja Rasulullah. Allah. Shifte majtas djathtas. Si a merte mendja se guri fol. Tani ai, masi u bë pejgamber kuptoi çfarë kishte qenë. Mi thotë gjitha janë para përgatitje. Që Zoti po jep sinjale. Pse o vëllezër, po jep Zoti sinjale? Si parantezë po e them, se do ta thosha në fund. Pse po jep Zoti sinjale? E kupton ti se për çfarë po përgatitet? Barra dhe përgjegjësia dhe amaneti që do të marrin mbi supe është aq i madh saqë nuk mund t'i vi kështu papritur. Për këtë arsye çfarë tha ai për veten e vet? Megjithëse i kishin ardhur gjithë këto sinjale, çfarë tha për veten e vet? Më duket tha se më kanë zonë xhin. Çfarë i tha Hatixhes? Do të jap një shembull me Marien ose me Merjemen. Merjemës Zoti i kishte thonë më herët i kishte sjell Zoti in spirit që ty do të bëj mrekulli për njerëzimin. Do të furnizoj me një djalë pa burr, pa mashkull. Sepse ai do të jetë mrekullia ime dhe shenja ime në tokë. Merjemja kur e mori këtë inspirim, këtë lajm nga Zoti, shtoi adhurimin, namazin, agjërimin, doli në vete, nuk përzihemi një vetëm adhuronte Zotin. Aq shumë u lidh me Zotin, saqë Zoti i Madh i ndaloi dhe njerëzit të vinë tek ajo se ja çonte Zoti çdo gjë. Ushqimet, frutat e verës i vinin në dimër, edhe ato të dimrit i vinin në verë, jo vetëm të stinës, po edhe ato të tjerat. Kur erdhi momenti, Merjema ishte e para përgatitur, apo jo? Kur erdhi momenti, çfarë tha Merjemja? Foli natyrshëm, çfarë tha? Si do të kem fëmijën, tha, po se jam as e martuar, as nuk shkoj me meshkuj. Po Merjema ty të shton, ti nuk është se je pa përgatitur. Jo, në momentin që vjen, pavarësisht flet nga një kush, flet natyrshmëria e njeriu. Njeriu nga njëherë ora e thotë edhe ora nga njëherë thotë për gëzimit, i harron të gjitha, kur vjen ai momenti shkon në zero prapa, i harron të gjitha. Barra që do të vinte dhe përgjegjësia dhe amaneti dhe pesha e ron që do të vinte pejgamberi alayhis salatu wasalam për të qenë vula e profecisë në tokë. Si më thon, shpallja e tij për gjithë njerëzimin, për gjithë kohrat deri në ditën e Kiametit, për njerëzit, për xhin, për arab, për të bardhët, për të zit, për të kuq, për të verdhët. Gjithë këto, si më thon, lutfullah bihi, si më thon, mirësi, dashuri, butësi e Zotit ndaj tij sallallahu alaihi wasallam. Prej këtyre shenjave thot pejgamberi alayhis salam, vazhdimisht më shfaqej dritë. Po se kuptoja çfarë është. Vazhdimisht dëgjoja se dikush më thret, po prap nuk e kuptoja. Tregon Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu se i thoshte pejgamberi sallam, shihja, dëgjoja, po thojsha s'është gjë. Kjo është kur të bëhet ndonjëherë sikur. Prej këtyre, le të themi, para përgatitjeve dhe për këtyre impulseve që Zoti i Madh po jepte pejgamberit alayhis salam, po edhe njerëzve që jetonin bashkë me të, ishte betimi i tij në një rast kur tha wallahi la a'budu Lata wala al-Uzza, pasha Zotin, sa të jem gjallë nuk i falem Latit as Uzzës. Ndërkohë që kjo ishte traditë dhe ishte normale, çdo ditë kur gdhinin shkojshin një herë ke Lati pastaj tek Uzza. Tregon Zeid ibn Haritha. Zeid ibn Haritha është personi i cili e birësoi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam në atë kohë kur nuk kishte zbrit akoma ligji që s'lejohet një gjë e tillë. Tregon Zeid ibn Haritha kur bojshin thot tawafin mes Safas dhe Merves, ishin dy idhuj. Mes Safas edhe Merves, ose njëri ke Safaja, tjetri tek Merveja. Njëri quhej Isaf dhe tjetri quhej Naile. Dy idhuj. Historia e këtyre dy idhujve, di çfarë është? Dy njerëz që në kohën para islamike deshën të bëjnë immoralitet në Qabe. Dhe Zoti i ktheu në gur. Siç ishin njerëz u kthyn në gur. Mirë po, xhahilijeti, ignoranca, shkoi deri në çfarë? Në adhurimin e tyre.
Allahu. Dhe kur bëshin tawaf mes Safas dhe Merves, njerëzit sa herë shkojshin në Safa prekshin Isafin, sa herë shkojshin në Merve gjatë haxhit prekshin Nailen. Thot Zeid ibn Haritha, thot isha me pejgamberin sallallahu alajhi wasallam, ky tani tregon mas profecisë. Thot kur ju afrum Isafit, më tha, kush? Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, mos e prek. Unë thash shkova e preka. Kur shkum thot në Merve, më tha, sa po i afrojsha, tha, mos e prek, unë tha e preka. Sepse tha, dojsha të shifra reagimi. Kur mbarova, thot, më tha, pa nuk më ndalova unë ty, se ka qenë. Edukata e pejgamberit alayhis salam. Nuk kishte ai goditje, nuk kishte shkulje veshi. A nuk të ndalova unë ty? E kuptova, tha, që këtë gjë nuk duhet ta përsërisja më. Ndërkohë që nuk ishte pejgamber sallallahu alaihi wasallam. Prej sinjaleve dhe prej shenjave ka qenë tradita e arabëve. Kur bëshin haxhin, të gjithë shkojshin në Arafat përveç kujt? Përveç humsve. Hums ishin kurejshitët. Nuk e ulnin veten e tyne që gjatë haxhit të dilshin nga haremi, se ishin shërbëtorët e Qabës, shkonin deri në Mina. Gjithë njerëzit pastaj shkojshin në Arafat, rriqin në Arafat. Këta nuk shkojshin sepse e shifshin veten shërbëtorët e Qabës dhe shërbëtorët e Qabës nuk dalin nga toka e shenjtë, nga haremi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dilte dhe shkonte me njerëzit në Arafat. Dhe ne dim shumë mirë ç'është Arafati për haxhin. Arafati për haxhin është si Fatihaja për namazin. Prej sinjaleve janë 3 njerëz në Mekë, janë afërsisht 12, po që kanë lënë gjurmë në jetën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam 3. Ata cilët kundërshtonin besimin e kurejshitëve dhe vazhdimisht në përfjalime thoshin ka ardhur koha e një profeti. Ka ardhur koha e një profeti. Kush është prej tyre? I pari është Zeid ibn Amr ibn Nafil. Zeid ibn Amr ibn Nafil vazhdimisht në çdo takim që bonte në Mekë ju thoshte feja e Zotit nuk është kjo që keni ju. Unë nuk adhuroj zotat e juj. Unë adhuroj Zotin e Ibrahimit. Unë jam në fenë e Ibrahimit. Falen Qabës siç falemi ne. Bëri disa udhëtime në Sham për të zbuluar fenë e vërtetë. Dhe kur shkonte tek patriarkët, tek priftërinjt, i thoshin ktheu në vendin tënd se ka ardhur koha e profetit fundit. Ky çfarë bonte? Kur ktheheshe, ju thoshte njerëzve, isha në filan vend tot. Dhe më thanë ktheu se ka ardhur. Madje shenjat janë që ai ka dalë. Dhe ky pyeste, ku është? Mirë, kjo lënë të ndikim tek kush? Edhe tek pejgamberi alayhis salam. Histori tjetër e ngjashme me këtë është historia e Waraka ibn Naufel, dietari i madh i krishterë që jetonte pikërisht në Mekë. Po pse në Mekë për shembull nuk shkoi për shembull të jetojë në Palestinë, në vendin ku ka jetuar Isa alayhis salam? Sepse në librat e shenjtë që ai lexonte ishte thënë se profeti i fundit të shfaqet në vargmalet e Paranit, Mekë. Edhe po priste ai atë profetin e fundit me atë vetën. Për këtë arsye kur i shkoi Hadixha radhiyallahu ta'ala anha me pejgamberin e selam kur erdhi shpallë për herë të parë, çfarë tha Waraka ibn Naufel? Nëse po thotë vërtetën, ky, si më thën burri jot, po flet për të njëjtën gjë që i ka ardhur Musait. O biri, tha, nëse do të jem gjallë ditën kur ti do të jesh profet, unë do të jem krahun tënd, atë ditë kur ata do të luftojnë, atë ditë kur ata do të nxjerrin prej vendit tënd. Pra Waraka ibn Naufel ishte në linjë, edhe ai po priste. Tani Waraka ibn Naufel është sahabi apo jo? Se kur i ka ardhur shpallja, e ka besu pejgamberin alayhis salam. Ka 3 mendime. Një mendim që thotë është sahabi. Dhe këtë e mbrojnë shumë dietar, thonë kur përmendet Waraka ibn Naufel duhet më thonë radhiyallahu ta'ala anhu, ashtu siç thonë sahabët. Pse? Sepse kanë thonë plotëson të gjitha kriteret e të quajturit sahabi. Kush quhet sahabi?
personi që e ka parë pejgamberin alayhis salam me sytë e ballit, duke qenë besimtar dhe ka vdekur si besimtar. Për këtë arsye ka për dietarëve të mëdhenj që thonë kur përmend Waraka ibn Nawfal do të më thonë është sahabi. Mendimi i dytë thotë jo, ai është besimtar, po jo sahabi. Sepse që njeriu të quhet sahabi, duhet që besimin për profetin alayhis salam ta deklarojë nëpërmjet shahadetit. Waraka ibn Nawfal e besoi pejgamberin sallallahu alajhi wasallam si pejgamber, si profet, po nuk deklaroi gjë shahadet. Kjo nuk përjashton që Waraka ibn Nawfal është në xhenet. Se ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam për Waraka ibn Nawfal, laqad ra'aytuhu wa laqad ra'aytuhu wa lahu jannatun aw jannatayn. E kam parë thot me sytë e mi që Zoti i kishte dhënë një xhenet apo dy xhenete. S'm kujtohet mirë si më thënë. Pra Waraka ibn Nawfal ka qenë për besimtarëve, ka qenë për muahidinëve, ka qenë për atyre që kanë besuar në pejgamberin alayhis salatu wasalam dhe e ka fituar xhenetin, pavarësisht se dhe i treti që është regjistruar për gjërave të bukura që janë thënë dhe janë regjistruar është Qis ibn Sa'ida. Ky konsiderohet më oratori ndër arabët, përpara se të vinte pejgamberi sallallahu alajhi wasallam si pejgamber. Tregon vetë pejgamberi alayhis salatu wasalam, të tregojnë sahabët se si ai shfrytëdonte çdo grumbullim masiv njerëzish, hipte diku edhe mante fjalim. Dhe për fjalimeve është ky fjalim që ka mbajtur në, si më thënë, kanë pas ato një herë në vit festivalin e poezisë. Mlidheshin poetët më të shquar nga dyshull arabik dhe bëshin konkurs. 7 poezit më të mira që merrshin vlerësimin maksimal vareshin qabe, se s'kishin më çfarë të shpërblenin, po ja varnin qabe dhe rritë poezia e varur në qabe një vit. Vitin tjetër kur bëhej festivali ose konkursi për herë dytë, 7 poezi të reja. Qis ibn Sa'ida në një nga këto konkurset, festivalet e poezisë, ka thënë këtë fjalin e mëposhtme. Është i gjatë, ajo ka folë për botën tjetër, ka folë për paganizmin, po unë kam kaput këtë pjesën që ka të bëjë me profecinë. Thot, inna lillahi dinen salihan gajra dinikum. Thot, Allahu ka një fe të mirë, jo kjo feja që keni ju. Wa qad hana wa nabiyyan qad hana hinuhu. Dhe ka një profet Allahu që i ka ardhur koha tashmë. Ka ardhur koha e tij. Thot, men ittabi'ahu hadahu, ai njeri që e ndjek profetin e fundit ka për ta udhëzuar, ka për ta treguar rrugën e drejtë. Dhe kush nuk e ndjek dhe nuk e pason do të jetë i humbur dhe i shkatëruar. Men amana bihi faqad hadahu wa waylun liman khalafahu. Mirë për atë që e kundërshton profetin e fundit. Të gjitha këto janë para përgatitje. Profeti alayhis salam të gjitha këto i merrte dhe analizonte vetvete. Prej shenjave dhe prej impulseve që Zoti i jepte ishin ëndrat e mira. 6 muaj nga muaji Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumad al-Ula, Jumad al-Akhira, Rajab, Shaban, 6 muaj. Nuk e shihte ndonjë ëndër në gjumë, vetëm se mos të ndodhte të nesërmen siç e kishte parë në ëndër. Siç transmeton Imam Buhari. 6 muaj. S'është normal për njeriu normal. Tregon se ka diçka këtu, po gatuhet diçka. Prej impulseve është dashuria e tij për të shkëput nga njerëzit. Nuk i pëlqente jeta e Mekës. Nuk është se nuk i pëlqente jeta e Mekës se kishte ushqim të mirë. As nuk është se i pëlqente jeta e Mekës se ajri nuk ishte i pastër, s'kishte lidhje. Nuk i pëlqente jeta e Mekës në kuptimin e shirkut dhe i dhujtarisë që bëhej. Për këtë arsye, një natë, 2 natë, 1 javë, 2 javë, 1 muaj, 2 muaj, dilte nga Meka dhe shkonte ku? Në shpellën e Hiras. Është një mal që quhet Xhebalun Nur. Aty në këtë mal është dhe shpella Hira. Aty shkonte dhe rrinte
el-lejali dhawati al-adad, net të tëra. Kur I mbaronte ushqimi, kthehej në shtëpi, merrte ushqim dhe shkonte prapë. Deri sa I erdhi Xhibrili, alayhi salatu për herë të parë që do të jetë edhe tema e mësimit të ardhshëm me shpresën e Zotit xhel si ndodhi dhe urtësitë dhe çfarë mund nxjerrin për asaj ngjarje të madhe. Çfarë ka interesante kjo gjë? Thon dietarët e Islamit, veçimi me vetveten, meditimi është shumë I rëndësishëm për rregullimin e njeriu. Me çfarëdo që të merret në njeriu, çfarëdo profesioni që të ketë, çfarëdo lloj misioni që të mbart, ky lloj veçimi për momente të caktuara, ndetja me vetveten I bën shumë mirë. I bën shumë mirë sepse I pastron zemrën një herë. Sepse njeriu ndikohet nga njerëzit me të gjitha kuptimet. Zemra mbart gjëra. E kur njeriu shkëputet për një kohë të gjatë, kjo I bën mirë. Ne nuk po themi që muslimani duhet shkëputet nga jeta, jo. Po edhe muslimani ka nevojë të shkëputet I ditë, 2-3 të shkëputet nga gjithçka. E në momente që njeriu duhet meditoj për krijuesin nëpërmjet krijesave, të bëj ca rregullime balancash dhe ekuilibrash në vetveten e tij. Po mos kesh asgjë, shkëputje për Zotin e madhësmira, hasedi, zilia, mendimadhësia, dhe është e nevojshme me të vërtetë. Ne nuk po themi si deviacionet, njerëz që janë shkëput nga bota, nga jeta, as martohen, do të rinë të adorojnë. Kjo është si jemi ne pjesë e kësaj gjëje, por që ka nevojë njeriu të ketë shkëputje të tilla, ka nevojë. Të meditojë për veten e vet, të kontrollojë zemrën e vet, të shohë raportet si I ka me Zotin, me krijuesin. Ka dhe I gjë të bukur kjo pjesa e shkëputjes, që është fakti që besimi nuk mund të jetë thjesht çështje matematikore apo logjike, çështje arsyeje. Besimi ka edhe brenda kimin e ndjeshmërisë. Pse? Ka njerëz që janë shumë më të ditur edhe rreth Islamit, edhe rreth fesë islame, edhe rreth shkencave, sa ne. Ne po mungon kush? Kimia e ndjeshmërisë. Jo gjithmonë shkenca, jo gjithmonë arsyeja mund ta çojë njeriu në besim, nëse nuk është ndjeshmëria. Ndjeshmëria nga vjen, o vëllezër. Pikërisht në këto lloj momentesh njeriu ka nevojë të meditojë rreth vetes vet, rreth origjinës, rreth faktit se ku do të shkojë pas vdekjes, çfarë do të bëhet. Ku është përgjigjja për këto gjëra? Shumë e nevojshme ndjeshmëria, shumë e nevojshme reaksioni kimik I mbrëmshëm, që njeriu të shkojë tek besimi në Zot. Prej sinjaleve dhe impulseve që Zoti dha është kalimi I provave të më poshtme. Cilat janë provat? 1. Dhimbshuria dhe dashuria e tij që dhuronte para se me qenë pejgamber. Pra ka qenë pejgamber ose më atë tillë që dhuronte para se me qenë pejgamber, mas pejgamberlikut edhe më shumë. Do të jap 2 fakte, para pejgamber dhe mas pejgamber. Para pejgamber. Në Mekë Kurejshitët kishin zonë një karvan diku, morë një fëmijë me vete, rrëmby atë fëmijën me I fis, edhe vinë Mekë dhe e shetin për sklavë. Dhe e blen pejgamberin alayhi salatu wasalam. Ky fëmijë quhej Zeid. E nga ajo ditë, duke parë Zeidi sjelljen e pejgamberit alayhi salatu wasalam, dashurinë dhe mshurinë e pejgamberit alayhi salatu wasalam, shkoi deri në atë fazë që pejgamberi sa me boni bir në shpirt, siç themi ne, e boni birin e vet. Edhe dori të lalli ditën qabe dhe thirri, nga sot e mbas, Zeidi është I biri I Muhamedit. Edhe çfarë I thoshin? Zeid I biri I Muhamedit. Më vonë u shfuqizua si rregull, po kështu mbeti.
Vjen fisi i Zeidit në Mekë për të bërë haxhin. Shohin Zeidin që shoqërohej, ku shkojnë dhe morën vesh që Zeidi e kishte blerësuar një atje në Mekë që ishte Muhammed, kishte emrin. Njoftojnë Tiatin dhe Xhaxhain, nisën ato të kput në shpirt për fëmijën e tyre dhe vinë në Mekë. Kërkojnë takim, i shkon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam takim. Thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ju thot mund ta merrni djalin, s'është juaj. Por thot jo pa e pyet atë. Jo pa e pyet atë. Thanë ata, ketë drejt o Muhammed. Hakun ke thënë, se kjo është në fund fare është rrit këtu. Pa e pyet atë jo, ndoshta i pëlqen jeta e Mekës, kjo ishte ideja. E morin djaloshin, e vendosin në mes. Edhe e pyesin, do të vish me ne, babi vet edhe Xhaxhai, apo do të rish me Muhamedit? Djaloshi zgjodhi Muhamedit alayhis salam. Çfarë tregon kjo? Kjo tregon se ishte ndurimin e dashurisë, ndurimin e ngrohtësisë, ishte të shohim mas pejgamberlikut. Thot Amr ibn Las, thot aq shumë të dashuri, në këtë ngrohtësi pejgamberi alayhis salam, sa që mendova unë, tani ky, se s'ka njëri mbi sipërfaqen e tokës që ai mund të dojë më shumë se sa unë. Prandaj thotë pyeta ai ditë dhe i thash. O pejgamberi i Zotit, aha. Tha, kush është njeriu që do më shumë? Tha Aisha, radhiyallahu ta'ala anha. Tha jo, po të pyes nga burra, tha babaja Aishës. Tha po pastaj, tha Omeri. Po pastaj tha, Osmani. Tha nuk e pyeta më, tha, se po më dilte në kiste gjatë, u të rogja. Më thonë, ka qeni tillë, rezaton të vetëm se dashuri, rezaton të vetëm se ngrohtësi. Edhe çdo njeri pranë tij ndjehej mirë, sallallahu alaihi wasallam. Kjo para se me qenë pejgamber, kupton ti të zgjedhë njeriu dikë të huaj para prindit, ka qenë veçantë, sallallahu alaihi wasallam. Kaloj provën e besnikërisë dhe sinqeritetit. Që të fitosh një titull të tillë, që të harrohet emri, dhe njerëzit thonë, erdhi Emini, besniku, shkoi besniku, pash besniku, neta me besniku, nuk i thosh më Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ose i sinqerti, erdhi i sinqerti, doli i sinqerti, isha me sinqertin. Që nuk është e lehtë. Që nuk është e lehtë arrihet në një shoqëri, sidomos një shoqëri si ajo lloj shoqërie që këto lloj le të themi virtytesh nuk është se ishin diçka që sallallahu alaihi wasallam. Ai kaloi sprovën e si që tha Khadija radhiyallahu ta'ala anha, kur i erdhi sprova pejgamberit alayhis salam, sprova dhe përgjegjësia dhe shpallje për herë të parë. Çfarë i tha Khadija radhiyallahu ta'ala anha? I tha Khadija, dëgjojeni këto 6 gjëra. Tha, ti tha nuk mund të tallet Zoti me ty, tha, dhe nuk mund të kapin xhin. Se çfarë i tha pejgamberi sa sem Khadijës? Çfarë i tha? O Khadija, tha, më duket tha se më kanë zonë xhin. Tha Khadija, tha, tallet Zoti me ty, tha, të pushtohen ty xhin. Dëgjojeni cilësitë që i vurin dukje Khadija kujt pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, tha 1, innaka tha tasdiqul hadith. Ti tha flet vetëm drejt. Subhanallah. Ti flet vetëm drejt. Tha 2, o tahmilul kal. Tha ti del në mbrojtje atij që është bërë pa drejtësi. S'len Zoti xhin më tall me ty me të pushtuar xhin. S'ka arsye, si më thon. Tha ti teksibul ma'dum. I jep zanat atij që s'ka zanat, i mëson atij që s'di. O tuqri ud-dayf, ti respekton dhe nderon mikun. O tu'inu ala nawaibil haq, ti tha bësh gjithmonë palë të vërtetës. Ku është e vërteta, bësh krah i të vërtetës. Prandaj kishte, domethënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, përpara se të qenë pejgamber, disa gjëra që e bënin në të gjitha kuptimet
me të vërtet meritor. Allah është ai i cili e bën zgjedhjen, o vëllezër. Allah është ai i cili e bën zgjedhjen. Por nuk ka dyshim se Allahu e bëri pejgamberin e tij qysh nga koha, vendi, mënyra se si u rrit, se si jetoi, sinjalet që i vishin her mas here, që të përgatitej për ngjarjen e madhe. E cila është ngjarja e madhe? Ngjarja e madhe është i vjen shpallja për herë të parë dhe shpallet si pejgamber dhe si profet. Allahu xhallahu pra me mëshirën e tij, me mirësinë e tij, me butësinë e tij, me urtësinë e tij, i përgatit të gjitha këto gjëra, të gjitha këto shkaqe, që edhe ai vetë mos ishte krejt jashtë situatës, të jashtë ngjarjes. Pavarësisht se Zoti thotë në Kur'an, ne të shpallëm ty librin dhe besimin. Ti nuk e dije ç'është libri, ç'është besimi. Po ne të sollëm dritë, nur prej nesh, pra Zoti soll dritën e tij për. Po kjo nuk do të thotë se ishte krejtësisht ai jashtë skene. Ai vetë kupton se ka diçka këtu, po orientohej. Për këtë arsye dhe Zoti i Madh e përgatiti situatën në atë formë, në atë mënyrë që edhe ai vetë kur t'i vi mos tjetë jashtë, po edhe dikush që do studioj nga jashtë, do të shohë që nuk kemi të bëjmë me lojë këtu, nuk kemi të bëjmë këtu me stisje, nuk kemi të bëjmë këtu me diçka që ky thjesht ka qenë më i zgjuar se të tjerët, edhe tha, gjon jam pejgamber edhe po më vjen shpalli nga Zoti. Çdo njeri që e studion jetën e tij, domethënë, e kupton që është jashtë ti kjo zgjedhje. Po është mëshira e Zotit ajo që nuk e ka lënë krejt jashtë. Pra ja ka përgatitur situatën që edhe ky të ta shohim ne inshallah tani në hadithin e Buhariut kur i ka ardhur shpallja për herë të parë. Vetë tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se si është ndier, çfarë ka thënë, do thotë që ishte jashtë ti. Jashtë zgjedhjes ti. Mirë, por nuk ka qenë krejtësisht jashtë. Pra edhe ai gjithë ato që ne i përmendëm kanë qenë pjesë e parapërgatitjes së tij, se është Zoti i mëshirshëm. E ke parasysh kur të ndodh një lajm i madh i mirë, ka njerëz që prej lajmit të mirë çfarë ndodh? Ju bie të fikë plas zemër prej lajmit të mirë. Aq shumë se përjeton dot. Zoti më e ka përgatitur situatën për pejgamberin alayhis salam, sepse nuk është o vlla, si më thon, me dhoni post në këtë botë, ndihesh mirë, po është në qejf, mendon, jo më me dhon postin e profecisë, jo më me dhon postin e vulës profecisë dhe shkallës më të lartë që mund të arrijë ndonjë prej njerëzve, atë e ka arrit kush? Pejgamberi alayhis salam. Është një shkallë, tha, një grad në xhenet, që nuk i takon vetëm se një njeriu. Atë shkallë në xhenet e ka zënë pejgamberi alayhis salam. Po njeriu i plas zemra për qiell, për gëzimin, për lumturisë. E Zoti i Madh për këtë arsye e ka pru situatën ta tillë që ne të kuptojmë njerëzoren. Dhe neve na intereson të analizojmë njerëzoren. Hulumtojmë, meditojmë në hynoren, po në fund fare gjërat kanë shkuar shumë natyrshëm. Sepse kjo fe, edhe pse është fe e ardhur nga lart nga Zoti, ama është e aplikuar për njeriu dhe për zhvillim normal dhe të natyrshëm të njeriu. Dhe kjo është e bukur, kjo është mrekullia e kësaj feje, nga Zoti për njeriu. S'ka dorë në të njeriu, mirë po nëse njeriu i përmbahet, jeta e tij do të bëhet shumë e mirë, shumë e lumtur. Atëherë ne do të ndërpresim këtu, me këto le të themi sinjale dhe impulse që Zoti i Madh i dha përpara se pejgamberi shfaqet apo ti vi shpallja për herë të parë. Dhe ne në shpresën e Zotit xhelalu mësimin e radhës do të ndalemi pikërisht tek ngjarja e madhe, që është zbulesa mbi profetin alayhis salam, revelata hynore mbi profetin alayhis salam, si e ka përjetuar ngjarjen, si u bë, çfarë ndodhi, dhe urtësitë dhe si më thon
disa meditime me shpresën e Zotit Xhelaluhu në këtë ngjarje të madhe. Lut Zotin e Madh që na bëj për atyre njerëzve të cilët e duan me shpirt dhe me zemër pejgamberin sallallahu alajhi wasallam. O vëllezër, ne do të shohim tek ngjarja e parë, sikur mos të dish nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Sprov, vujtje, siklet më të madh se shpallja për herë të parë, do të ishte mjaftueshme që ta dush me zemër dhe me shpirt. E mos ja ndajsh asnjëherë salavatin. Vetëm të meditosh në ngjarjen e parë, çfarë ka ndodhur për herë të parë. Mos më fol pastaj çka ka vujt më mbrapa, mos ju bë pejgamber për të ardhur feja tek ne kaq e pastër, kaq e lirë, për ta pirë gjithë secili prej nesh siç pin ujin dhe siç jeton me ujin. Me pa i ka vujt shumë. Sikur mos kishte vujtje tjetër pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, nga gjithë jeta e tij si pejgamber, vetëm se vujtjen e ditës parë. Çfarë tha? Hatta balagha minni al-juhd. Po ta përkthesh kështu mirë fare, sa s'më doli shpirti. Kur e ka shtrënguar Xhibrili, tha sa s'më doli shpirti. Pra mendoj se i vdiq në dorë. Kur mendova tha se më doli shpirti, më lëshoi. Hop, erdhi dhe i herë në vetë. Sa herë ka ndodhur kjo? 3 herë. Po nuk ishte se të kapi arsimi, për shembull, dhe e ke aty mund të kthesh duart, mund ta kapsh, mund të hiq duart. Ishte diçka që s'ishte në kapacitetin njerëzor për tu analizuar. Një burr i madh në shpellë që se pengonte, shpella sot, e ke pa shpellën sa është shpella? Shpella do të ulesh, do të krusesh që të futesh mrena. Ndërkohë që shfaqet diçka që s'pyet as për shpellën, as për gjë. Krijet gjigante. Dhe i futet shtrëngume. Pra sikur mos kishte nga jeta e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe nga vujtjet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për të qenë kjo fe, kjo që është sot në dorën tonë, vetëm se ngjarja e parë, do të ishte mjaftueshme që ta dush me shpirt dhe me zemër, e të kesh mall për të, mos i ndash salavatit për të, e të jesh në rrugën e tij dhe në sunetin e tij, derisa të jesh gjallë, derisa të jetosh. Zoti na mëson që të jetojmë në rrugën e tij, sunetin e tij. Allahu na mëson që të jemi bashkë me të ditën e Kiametit, të jemi në listën e shefaatit të tij dhe të pim nga uji i Kautherit prej dorës së tij, përpara se të kalojnë procedurat e ditës së Kiametit, të cilat vijnë të gjitha mbas Kautherit. Siç do të vinë mësimet e stacioneve të ahiretit, inshallah taala. Zoti ju shpërblet, Zoti ju nderoft.